zdopomi përket njeriut, përveç agjerimit. Agjerimi është imi dhe unë për të shpërblej. Agjerimi është mbrojtje. Nëse dikush për ju shagjeron, leti lërë marrëdhënjet e jashtme dhe mos të përtas. E nëse dikush e shan apo dëshiron të rrihet, letë thot, unë jam njeri që agjeroj. Pasha atë në duar të të cilit është shpirti Muhammedit, era e gojës a agjeruesit me siguri është me këndshme të Allahu se sa era e parfumit. Agjeruesi ka dy shkaqe me të cilat gëzohet. Gëzohet kur bën iftar dhe gëzohet me agjerimin e ti kur do të takoj krijuesin e ti. Lumet na kush po na vjen dhe shumët mira po na vjen kush imanin po na shdon Ramazan o fatio kush imanin po na shdon Ramazan o fatio E mirë se erdhe Ramazan, ti e gëzon çdo musliman, që një vjetë mallin ka marrë, në akşam me baj iftar. E mirë se erdhe Ramazan, ti e gëzon çdo musliman, Që një vjetë malim ka marë Në akşam me bajta Lumaj që ta din t'i vlerëm Për gjennet e ka që lderëm Dhe prat mira kursat mu Allahu Ekber Allah Shadu an la ilaha illa Allah Shadu an la ilaha illa Allah Shadu anna Muhammad Bismillah, në emër të Allahut, mëshiruesit, mëshirëbërësit.
Falëndërimi dhe lavdërimi takon Allahut xhallashanu i cili na bëri të mundshme çka të hamë, çka të bimë. Na bëri për atyre që e përmendin Zotin shpesh herë dhe e pajanda. Rahmeti dhe bereqeti Allahut qofshin mbi ata të cilët e përgatitën këtë ushqim, mbi ata të cilët e hanë këtë ushqim dhe mbi ata të cilët gjetën në këtë vend. O Zoti gjithësisë, na bëri atyre që të hajnë prej hajit të xhennetit, të pimë ujë prej kronë të kevterit. O Zoti gjithësisë, mos të mundo për hir më të madh të nga Muhammed Mustafa sallallahu teala al-Fatiha. I nderuari kryetari i komunës së Kumanovës, i nderuari kryetari i forumit Rinor Islam, i nderuari kryetari i degës së forumit Rinor Islam në Kumanovë, të nderuar antar dhe aktivist të forumit Rinor Islam, të nderuar pjesëtar të subjekteve politike në vend, të nderuar hoxhallar, profesor, intelektual, student, nxënës dhe të gjithë ju të pranishëm në këtë vend, vëllezër dhe motra. Ju përshëndesim dhe ju shprehim mirëseardhje të sinqertë në këtë iftar, që është iniciative Forumit Rinor Islam Dega në Kumanov, i cili vetëm ka marrë titullin e një aktiviteti tradicional që ky asociacion rinor e bashk organizon me komunën e Kumanovës. Po qëtuan gradonaçallik në opshtina Kumanova, po qëtuan i clenovi aktivisti në Islamski Mladinski Forum, po qëtuan i predstavnici në politiçkata scena, po qëtuan i profesori, intelektualci, studenti, učenici, i site vije prisutni ovde braća i sestri. Vi izrazuvame iskreno dobre dojde na ovoj iftar, koji što predstavuva inicijativa na Islamski Mladinski Forum Ograno Kumanovo i koji već je stanat sinonim za tradicionalna aktivnost koja se soorganizira od ova Mladinska asocijacija i opština Kumanovo. Në rendin e shumë aktiviteteve që Forumi Rinor Islam po organizon për hir të muajit Ramazan, ky iftar i sontëm zë një vend shumë të posaçëm. Përveç për masat që ka, porosinë që bartë dhe simbolikën që ai paraqet. Ai është një mostër bashkëpunimi e rrallë, një kohesion ndër qytetarë dhe një fuqet e shumë gjyshme për çdo vend. Prezenca dhe prania juaj të shmonë. Duhet të cekim se edhe nga ana e komunës, kjo aktivitet është pjesë e verës kulturore të Kumanovës. Në niza në mnogo të aktivnosti koji gi organizira Islamski Mladinski Forum, voqest në mesec Ramazan, golemjet iftar opfaqa posebno mesto, tërnuvaci od njegovjot obem, porakata što ja nosi i simbolikata što ja predstavuva. Toj e eden redok primerok na sorabotka, jedna međugradska kohezija i jedna mnogubojna kitka cveće, za što dokažuva samo to vaše učestvo. Треба да наведиме дека Обштина Куманово ова активност ја смета за дел од културно лето на Куманово. На минутат на вием, до ти јопим фјал Рости, кретарит на Форумет Ринор Ислам, Зотри Февзи Мостиот. Ко покануваме председателот на Исламски Младински Форум, господин Февзи Мостиот, на Бина. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillah vë rabbi sëmin, wa salatu wa salamu ala më dhuti rahman dhe l'alamin, umma më bërë. Të ndëruar prezent Lëzër, Motra, Dëshamir, deputet të ndëruar, kryetar i komunës së Kumanovës, dhe të gjithë ju qeni prezent, fillimisht shfrytëzoj rastin të përshëndes të gjithë me përshëndetjen e ndrojtës tamë, selamu alaikum, Allahi u barakatu. Paqja, begati dhe mirësitë e Allahut këtë që është mbi gjithë ju. Me të njëjtën kohë, u uroj këtë muaj të bekuar muajin e Ramazanit dhe inshallah ky iftar të u bën mirë dhe inshallah Zoti jep të fuqishëm ibadetet, adhurimet tuaja të i ketë pranuar dhe të i pranon edhe në ditët që kanë ngjelur të këtij muaji. Është nderë që sonte jam këtu para jush dhe me ju së bashku që ndje një knasi dhe një rahati, po me të njëtën kohë ne këtu të gjithë së bashku japim edhe mesaj të përbashkët. Na këtë muaj
gjatë këti viti vendosëm që ta emërojmë me motën Ramazani Muaj Shpalljeve, me dëshirë që bëjmë unifikimin tonë, sepse shpalljet në vetë janë të unifikuara dhe Zoti plot fuqishëm. Të gjitha shpalljet e profetëve i shpallin në këtë muaj, që bën me dije se të gjithë profetët dhe të gjithë besimtarët në të kaluarën, po njashtu edhe ne, duhet të jemi të unifikuar dhe të jemi sa më afër dhe sa më unik. Të ndëruar, unë nuk dhe të zgjati fjalim, po dëshiroj në këto qastet shkurta të bëj me dije se na si muslimanë, veçanti si të ri, duhet të jemi të vetëdijshëm në periudhat të cilët kalojmë, në dinamikën të cilën e jetojmë, dhe kjo dinamik, kjo modernizëm i cili është prezent me neve, ndoshta për të ngritur shpirtin tonë, ndoshta për të edukuar vetë vetën tonë, kemi shumë pak kohë të ndaj. Kështu që Ramazani është një shans i mirë që të edukon zemrat tona, të edukon familje tona, po të edukohemi edhe si shoqëri duke respektuar të gjithë njëri tjetrin, po mbi gjitha duhet respektuar vetën, Zotin dhe përkatësin që e posedojmë ne. Në këtë rast ne i përkasim një përkatësie fetare që e ndjejmë vetën si musliman, dhe duhet të ngritemi mbi këto parime dhe vlera, po me të njëjtën kohë jemi shoqëri njerëzore që duhet të ngritemi mbi vlera dhe mbi vlera humane që do të rritet, zhvillohet shoqëria jonë. Ky iftar është edhe një mesazh për unitetin ton, për dëshirën që t'jemi së bashku, s'paku të ndajmë në qaste së bashku në mesin ton, po edhe musafirët tjerë, ndoshta që nuk i përkasin besimit ton që janë me neve. Unë u falenderoj të gjithëve që ndajtëm kohë këtu së bashku të jemi sonte, e falenderoj veçanti kryetarin dhe kryesin e degës për organizimin e këti iftari të mrekullueshëm dhe këtyre neteve të kulturës islame. U dëshiroj sukses degës dhe u dëshiroj juve inshallah ditë të bereqeshme dhe ditë të këndshme të muajit të Ramazanit. Walhamdulillahi Rabbil Alamin, falenderoj Zotin dhe u falenderoj të gjithë juve për ndëgjimin që patët durim dhe që ndajtët kohë. Këndia. E falenderojmë kryetarin për fjalët e thëna. Në vazhdim fjalën i japim kryetarit të komunës së Kumanovës, zotëris Zoran Damjanovskit. Kemu dhënë me zbor në gradonaçallnik në grad Kumanovo, gospodin Zoran Damjanovski. Добро вече, штовани присъдни, припадници на Исламска вероисповест. Еве четврта година поред, заедно со Младинскиот форум Исламски и Община Куманово, правиме ифтар по повод на Рамазанските пости. Една традиција и верувам дека тоа ќе продолжи и понатаму. И јас како представник градот, бидејќи ова манифестација која е многу значена за вас од исламската вероисповест, ифтарот за Рамазан, е нешто што вие медиците и значи и еве локалната самоуправа заедно со Бадинскиот исламски форум правиме оваа манифестација да прерасне во традиција. Од моје име, од името на граѓаните на Куманово, ви посакувам лесни рамазански пости, да го поминете со добро, да ово искушение го надминете и да го прославиме Рамазан за две недели, односно на 8 август. Да сте живи и здрави, много здравие и да живеем у Дјетинско Куманово, да се почитуваме и да се почитуваме празниците и нашите радежности. Благодарам.
Ulagodarim na gradonaçalnikut e falenderojm kryetarin e komunës për fjalët. Meritor për këtë iftar është edhe forumi i Nur Islam pra Dega Kumanov, ta edhe ftojmë kryetarin e degës së saj, zotrin Berat Limonin, që të drejtohet të pranishme me disa fjalë. Misafir, të ndëruar andar dhe kryesisë qendrore të forumit i Nur Islam, i ndëruar kryetari komunës së Kumanovës zotëri Zoran Damjanovski, i ndëruari deputet i zonës Kumanovi Kuv, të ndëruar vëllezër motra, bashkëqytetar, ju zotin që të na ketë pranuar këtë ditë agjerimi. Ne do të si forum i Nur Islam kemi vite me radhë që organizojmë këtë iftar. Normalisht kemi qenë pjesë e aktiviteteve kulturore dhe edukative në qytetin tonë, por ky iftar për këtë vit merr edhe një hap më të madh. Normalisht në bashkëpunim me komunën e Kumanovës dhe posaçërisht në bashkëpunim me këshilltarët shqiptarë në shtatë kuvendit të komunës së Kumanovës, kemi arritur që prej këtë vit këtë iftar ta bëjmë pjesë edhe të verës kulturore të Kumanovës. Ne ju falenderojmë të gjithë juve për prezencën tuaj. Ju zotin që të kaloni një Ramazan të lehtë, një Ramazan të pranuar. Dhe shpresojmë të shihni një takime të ardhshme. Po qituan gosti, po qituan gradonaçalniku në opshin Kumanovo, që zonë Zoran Damjanovski. Po qituan i prisutni, qesni e bujimet në Islam si mani si forum në Grano Kumanovo, no i në moje lisni ime, da vi se za bogatëra, mi za vaše të prisusto. Много ми е мило што од оваа година Ислам Симанијски форум во соработка со Обштина Куманово успеавме овој наш проект за заеднички ифтар. Ифтар кој во принцип треба да го кажем муцетицитетот меѓу етничкот и меѓу религиозниот живот во Куманово. Ја нема да должам повеќе, само за оваа година имаме мал поклон за господинот Дамјановски. Би сакал да го поканам уште еднаш да ни се придружи. Господине градоначалнику, во знак на благодарност за вашата соработка и за Симанијски форум, сака да ве почести со куран превод на македонски јазик. Благодарам. Të ndëruar të pranishëm, faleminderit për kohën për që në dëgjuat rajshteve. Selam aleikum, rahmetullahi wa barakatuh. E falenderojmë edhe kryetarin e degës për fjalët e thëna. Ju kisha lutur edhe për pak durim, jemi në fund të mbrëmjes. Të përmendim se prej sonde fillon aktiviteti i ri si fjetme i forumit i Nur Islam Dega Kumanov, i cili titullohet Netët e Kulturës Islame. Kjo është drejtësia si vjetme pra. Në të do të kemi prezentim dhe shqitje të literaturës islame në gjuhën Shqipe, prezentim të mbëlsirave tradicionale shqiptare, freskim me çaj e kafe. Të nesërmen, pra më 22 korrik, me fillim për ora 9:30, do të kemi mbrëmje të poezisë islame si edhe promovim të ilahive dhe videoklipeve të reja të këtyre ditëve. Nërsa natën e fundit, do me thonë më 23 korrik, do të kemi gjithashtu këto të sipër përmendurat prezantim i ndonjë dokumentari e kështu më radhë. Pra ju ftojmë që të jeni pjesë e këti aktiviteti 3 ditorë. Me kaq, ne po e përmbyllim natën e sotme, duke ju falenderuar që pozitivisht ju përgjigjet ftesës sonë për të qenë në këtë vend, ne ngelim me shpresë se do të takohemi dhe do të ritakohemi edhe herë të tjera në iftare të tilla. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.